Atëherë sinjalet urdhëruese. Sinjalet urdhëruese ndahen në 3 grupe. Sinjalet urdhëruese të përparësisë, sinjalet urdhëruese ndaluese dhe sinjalet urdhëruese detyruese. Sot si leksion të ditës do marrim sinjalet urdhëruese të përparësisë. Atëherë, si të kuptojmë sinjalet urdhëruese të përparësisë, çfarë do të thonë ka? Pra, këto sinjale rregullojnë përparësinë e lëvizjes së mjeteve në kryqëzime dhe degëzime. Zakonisht shoqërohen dhe me panele plotësuese. Kalojmë me sinjalin numër 40. Atëherë ky është trekëndshi i përparësisë që na fton të japim përparësi si nga e majta dhe nga e djatha. Pra vim në kryqëzim, japim përparësi majtas dhe djathtas sepse jemi në rrugë pa përparësi. Pra ky është një sinjal urdhërues përparësie. Pra t'ju japim të tjerëve përparësi. Të shikojmë një shembull. Ja, vim në kryqëzim, ndalojmë dhe japim përparësi majtas, djathtas dhe vazhdojmë. Kalojmë te sinjali numër 41. Sinjali 41 është po një gjë si trekëndshi i përparësisë. Pra në të dyja rastet do të thotë që ne duhet të ndalojmë dhe të japim përparësi si nga e majta dhe nga e djathta. Mirë, po çfarë diferencë ka në ca pyetje që bie në test për shembull? Nëse është sinjali stop, vim në kryqëzim dhe s'ka mjete, ne mund të kalojmë, atëherë përgjigjja shkon jo. Pse? Sepse aty ku ndodhet sinjali stop në kryqëzim, pra ku ndodhet sinjali stop, tregon që janë rrugë me fushpamje të kufizuar. Dhe si pasojë, rrezikshmëria është shumë e lartë. Në prani të sinjalit numër 40, pra trekëndshi i përparësisë, vim në kryqëzim. Nëse ka mjete, ndalojmë dhe japim përparësi si majtas dhe djathtas, siç e tham dhe më herët. Ndërsa nëse s'ka mjete, vazhdojmë, kalojmë. Ndërsa kur është stopi, s'ka mjet, ne do ndalojmë, pastaj do kalojmë. Sepse sinjali stop vendoset në rrugë ku ka fushpamje të kufizuar dhe siç e pam dhe më herët dhe tham që rrezikshmëria në atë pjesë rrugë është shumë e lartë, ndaj dhe ndalojmë, pastaj kalojmë. S'ka mjet. Do ndaloj pak te sinjali numër 44 pasi që e ngatroj me 40 dhe 41. Sinjali numër 40 dhe 41 na fton kur vim në kryqëzim të japim përparësi si majtas ashtu dhe djathtas. Ndërsa sinjali numër 44 tregon që jemi në një kryqëzim me përparësi vetëm nga e djathta. Pra vim në kryqëzim dhe japim përparësi mjeteve djathtas, jo majtas. Sepse kam vënë re që bie në pyetje në test se thotë duhet të japim në prani të sinjalit në figurë 44. Duhet të japim përparësi edhe majtas edhe djathtas kur e kemi këtë sinjal prezent në përkryqëzime? Jo, sepse kemi të bëjmë një sinjal që kemi të kanë të drejtë përparësie vetëm mjetet nga e djathta